ku manovarët dhe banorët e fshatrave për rreth që utojnë për në Shkup me tren, më shumë se një muaj kam betur pa transport hekurudhor. Kërkojnë me njerë që të sigurohet transport dhe këthimin e parave pasi që kanë gjerë bileta mujore. Pa tjetër, du tjetër, po që shteti ku edi, e kanë do prekejt. A ka u tarë që utojnë? Ka, ka, sigurisht që ka, ka shumë. Na kemi se t'jurë nga të hekurudhor, a më s'ka, s'ka. Po shteti atoj. Sedhja këtë të lavera, shteti. Hajdoj, qovla, këtë hajdoj. Pirë punë, kri, hajdoj. Cërë të ashtë njëjtja, këtë hajna. Ne, sigurën ne... E kanë ndërprerë trenin sigurisht për shkak se nuk kanë si ta mirë mbajnë këtë linjë për në Kumanov. I dot. Po. E dhe njëse edhe ka uhtarë që uhtoj me tren? Ka. Liridon Huseinin nga hekurudhat e Maqedonisë thotë se problemi do të zgjidhet gjatë muajit gusht. Edhe pse kanë kërkuar punësimin e 40 makinistëve, kanë marrë përgjigje negative nga Ministria e Financave. Linja Shkup-Tabanos-Shkup është ndaluar më 23 qershor të këtij viti për shkak të mungesës së makinistëve. Dhe po punohet në drejtim të kësaj që ki problem të normalizohet gjatë muajt të ashëm, konkretisht gjatë muajt gusht. Kemi kërku pëlqim për 40 makinist, po, për 40, na kanë këthi negativ. Nuk janë funksionale as linjat për në Kërqov dhe Koçan, ndërsa voziten 4 lokomotiva të reja dhe 6 të vjetra, me dritarët të thyera e në gjendje të mjerueshme janë ato të vjetrat, ndërsa shpesh ndodh që lokomotivat edhe të prishen në mes të udhëtimit.